Ama istifni. Ama istifni. E miena istifni. Pai kuskatit me kryen hi. Ti ke pasken një zonjë e rand, burat e dheut, kanë pastir, non. Po sot, shqipni, sot, ta më thuaj, si je? Paj, si kur a i disi, i rëzumë për vle. Vjen bota sipër, e me kam të shklet, e një fjallë të ambël, askush nuk ta flet. Si mal me borë, si fush me lule ke pasën veshur, e sot, sot jene trule. Skambet asemën, skambet asënderë, dhe të biprish, për faqët zezë. Shqiptarë, taj me vlazin jeni të uvra, në një qënë qëta jeni shpërnda. Disa thonë kemë ve, disa kemë din, njëni jam turk, tjetëri latin, disa thonë jem grek, shqie disa tjerë, mabre, mabre, që të gjithë jemi vlazën, o të mjerë. Gjenë njeri huj, e ju rrimë bivotër, me ju të vnu, me gruve, me motër, e për disa pare që do të fitoni, pesën e të pareve, të gjithë e haroni, e pa unë i rëmë të njeri të huj, që nuk ka gjakun, dhe quhën tuj. Mblidhëni ju vajza, mblidhëni dhe ju ngra, me atë si të bukur që dini me qa. E janë i të vajtoj, e janë i të vajtoj në Shqipnin e mirë, që kam betë pa emën, kam betë panderë, kam betë edhe si grupa pur, kam betë si nanë që s'kish gjallë kur. Po kujt, kujt i ban zemra me elan me deket farën bretëneshe që sot është shmek. Pa do t'alan këtë dashu nëmë që njeri hujt e shklas me kam? Jo, kur jo? Këtë mare se duran atë kush. Sërpa që të zeze i drohë gjithë kush. Por para se këshu të hum Shqipnia në armë në dorë në të vdes Shqipnia. Qahuni shqiptari prej gjumi qahuni, të gjithë së bashku një besë shëngoni. E mos shqiqani shoqata e partia, se feja e shqiptarit është shqiptaria.